Bas Norbert Jokli, del një tjetër Gjerman, uh, George Shtatmuller, i cili uh, mendon të i që të djepi herë shumë i shqiptarve ka qënë krahina e matit, me kjo është një krahin e ruajtur nga malet, ku pati dhe disa uazime slave dhe aty u ruajtën të parët e shqiptarve dhe pastaj, kur ju jo herdi ora historisë, shpërthyë e dhe në formën e barin dhe që si vuri re rej njëri se jeta e baritore me atë transhumancën e vetë nuk të rejqë kronikanët e kohës, mbushën bregdetin. Kjo është një tezë zë jashtë zakonisht e gabuar edhe me... Edhe me... Kje Pra, pra, me një qikë prapavi, sepse... Mm -hmm. e, është e pa mundur që një, edhe a i silë këto, që uazimet greke janë të pakta në gjunë Shqipe, silë argument, të argumentë... Greqishtës të vjetër gjithmonë, që është jo. 2000 vjetë para rëson dhe në shëku në 6. e rëson. Mm -hmm. Kjo është periuda që ne kemi të erët dhe këtu këtun vinë ato hipotezat që duen së jaruar u quajt teza e shtatë mjëllëri teza e shpërthimit e bombës demografike. Dhe më vonë tani anitë të ditëve të, të sotme, se duke nësikur këto janë qështje të sëkaluarës, por ende gjutarë, studiues, historian, i onëzirin dhe intrigon që kë historia e shqiptarve. Êshtë uh, një gjutarë shumë i mirë Gjermani, Joachim Matsinger, i cili uh, pranon që mati si fjalë është tipike Shqipe, mat, breg lumi e tjera është fjale Shqipes. Që më thënë matë? Matë do të thotë breg lumi dhe është pasaj lidet edhe me malë. E ka edhe qabejtë të sjaruar, por edhe Bardhull Demira edhe të tjerë dhe është fjale Shqipes. Ma dje, ma cingër i thotë në kundështim nga shtatë myllër i thotë që atje nuk ishte djepi herë shumë i shqiptarve, po shqiptarët u tërhoqën dhe shkuan atje për të ruajtur nga pushtimi, nga romanizimi e nga të tjera. Pra bërë një modifikim. Ja. Me gjitha të, në ditët e sot me për ka tezat të tila. Këtyre tezës së joklit dhe të shtatë myllerit, profesor Qabeju ka bërë një kritik të gjerë, qofti kritikoj nga ana metodike, qofti nga ana shkencore, që nuk qëndrojnë, mati është një teritor shumë ingusht për të mbajtur një popullësi të tërë. Dhe kjo popullësi që të vinte nga mati në bregdet, kur bregdetin si situash shioshës për të gjithë, por sot ka edhe një tjetër historian, po prapë Gjerman, me gjithë bota Gjerman e ka folur e para për autoktonin dhe e ka pranuar, është historiani Gottfried Shram, i cili në librin e ti të 1994, nëzori një, edhe në 99-ën i ka thënë këto, Nëzori një liber kur thot në të kryshtërimi shqiptarve, konvertimi i fisit të besve. Êshtë një liber që kë përsëri kërkon të të shpiri Shqiptarët me djepin e tyre në lindje, dhe gjithë zona e bregdetit dhe kjo ku jetojmë nësot, pas kanë qënë slavët të romanizuar, pas taj erdhën të parë tanë, dhe e cilë tani cakton edhe një vënd me saktësit, cakton edhe nga cili fis trakas erdhën Shqiptarët, vinë Shqiptarët, cakton qytetin e Remesianës, që është një vënd midis e, e, varkmaleve të, do me thonë, Macedonisë të Veriut, Jugut të Sërbisë dhe Bulgarisë, aty pas ka qenë një fis i besve, i cili në shekullin e 4, një fis trak i fundit që u romanizua, dhe aty filluon të e, marin fejnë e dhe ashtu të situash si të kryçterë në shekullin e nëndër e viteve 816-817 e rëson, u dyndën këte i nga bregdeti, zunë atë vëndin që edhim në histori Albanopolis dhe Albanoi në kuristë dursit midis legjës tiranës që arkeologët e identifikojnë me kalane zgërdeshit, dhe erdhen atje dhe u konvertuan, pra u bësi dhe morën emrin uh, uh, Arban, uh, Arban uh, Arbër më vonë e tjera, pra pati një konvertim, që është një teori jashtë zakonisht e gabuar. Ma dija i thotë erdhën dhe të ndarë në dialekte, kjo është dialektet vërtet nuk janë shumë të hershme të ndarë në sh gjurë Shqipe. Po të pakten, që kur Shqipja del nga nëna e saj, shekulli 4-5, dialektet fillojnë, sepse ka tipare dialektore, jugëveri, rotacizmi, e të tjera, ndërësiaj që janë tipare të hershme dhe nuk veprojnë sot. Kështu që, në fakt, albanologia dhe gjutarët tanë, apo historianët e anashkaluan, se ju duk një kryshtërimin e nga ka hyrë nga përëndimi, jo nga lindja. Dhe nuk kishim sësi të na këfis i besve të na të ishin të parët tanë. Dhe nuk i kushtuam vëmëndje. I vetëmi që i kushtoj vëmëndje, edhe mua më kujtona të shprejën e shte qudicme në gjdoj gjërë në delë profesor Qabej, kënë betet aktual dhe në ditë të sotme, i cili thotë të jemi objektiv, por jo indiferent. Një herë thot e thotë profesor Çabej, ai që shkencëtar objektiv sa pohonte me shumë thjeshtësi deri këtu harin shkenca, më tutje nuk, por ama jo dhe indiferent kur të tjerët na sulmojnë, duhet i japim përgjigje. Dhe i vetmi që nga ana gjusore i dha një përgjigje shramit, ma di edhe në ambjent Gjermanësh, po e, sidomos në filim në konferencën për studime diakronike në Prishtin, ishte Bardyl dhe Miraj, mm. i cili në një artikull të tiri, që është i autoktonist, që është i të mbetur pezull, shqyrton në tezën e Gottfried Shramit, edhe të një gjutari tjetër shumakerit, duke i hedhur posht me argumente gjusore, që ne kemi qënë autokton në këto troje, ne uh, uh, do me thënë dialektet edhe Shqipja unda në dialekte në këto troje ku jemi sot, si jelë për shëmbull Aulona, Vlora kjo është bërë me rotacizm, por rotacizmi ka vepruar dheri kure erdhen slavët, do me thënë fundi shekullit të pest i kjash mbaroj rotacizmi. Kanina, kala e kaninës që është afer Vlorës, thotë Bardyl Demiraj, nuk e ka prej rotacizmi se është me e vonë. Pra... A kjo është arsua që kanina është kanina, ka që nga Po, kanina, to, kanina nuk sepse e, nuk vepron të regulli rotacizmit, kur është kryuar kalaja e kaninës, nësa vlorën e ka prekur, pra ka qënë aty para shekullit i gjasht. Kjo të regon, po kështu gotfit shrami, sepse gotfit shrami mundohet të përjashtoj teritorit e jugut dhe teritorit e veriut nga... nga um, pikërish nga teza e autoktonis, i qonë shqiptarët vetëm në një zonë të ngusht, rotull dursit si mercenar këta besët që doruanin kalanit dursit e, dhe atë vëndin Albanoj, -al Arbanon, al të ruanin nga pushtimet bulgare. Kjo nuk qëndronë edhe aje dhe për veriun dhe për jugun shpjegon. I trajtojnë shpektu, si mercenar, të ardhur që do... Po, të ardhur që do të, që do të ruanin. Rojnë, po, dhe pastaj ata u konvertuan dhe këta janë shqiptarët dhe... e sotëm. Gjë që sështë e së